Duke përmendur faktin që Kosova e kupton fuqinë dhe vendosmërinë e Amerikës, presidentja Vjosa Osmani shprehu mbështetjen për veprimet e Shteteve të Bashkuara ndaj Venezuelës. Në reagim Osmani përmendi edhe faktin që si rezultat i kësaj vendosmërie Kosova u çlirua nga Serbia. Presidenti Trump qëndroi në krah të popullit të Venezuelës dhe u përball me narkoshtetin e Maduros, duke mbrojtur Amerikën dhe pjesën tjetër të botës nga kartelet dhe krimi i organizuar. Kështu duket fuqia dhe lidershipi amerikan. Pak para presidentës në rrjetin X shkroi edhe kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti. Kosova, si aleate strategjike e SBA-s dhe NATO-s, ofron mbështetje të plotë në luftën kundër trafikimit të narkotikëve dhe kundërcenimit të vlerave demokratike perëndimore nga aktorë përfaqësues, proksi të kundërshtarëve të këtyre vlerave, si në rajonin tonë, ashtu edhe më gjerë. Krah SBA-s doli edhe Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian ka deklaruar vazhdimisht se Maduros i mungon legitimiteti dhe bloku e ka mbështetur një tranzicion paqësor. Në çdo rrethon, parimet e së drejtës ndërkombëtare dhe Karta e OKB-s duhet të respektohen. Por krejt tjetër qallësje ka shik këtij sulmi pati Rusia. Këtë mëngjes, Shtetet e Bashkuara kryen një akt agresioni të armatosur kundër Venezuelës. Kjo është thellësisht shqetësuese dhe e dënueshme. Në të njëjtën frymë janë edhe reagimet e Kinës dhe Iranit. Kina kundërshton me vendosmërinë një sjellje të tillë hegemoniste nga SBA-ja, e cila shkel rënd të drejtën ndërkombëtare. Ajo që ka rëndësi është se kur një person e kupton se armiku po përpiqet në mënyrë arrogante të imponojë diçka mbi vendin, mbi zyrtarët, mbi qeverinë dhe mbi kombin, duhet të qëndrojë fort kundër armikut dhe të bëjë qëndresë. Ne nuk do t'i dorëzohemi armikut. Kundër veprimeve të SBA-s në Venezuelë u shpreh edhe presidenti i Kolumbisë Gustavo Petro.